Këngëtar se këngëtar nga Brekuti, ai nga Brekuti. Po na Brekuti. Jo, un jam nga Estonia. Po ti çaje ti e Viktor. Nga Estonia, Viktor. Jo, ti apo Bojaxhi? Viktor, Bojaxhi, Bojaxhi ti ndan. Si çfarë është Rama, Viktor apo Bojaxhi? Ai tha Bojaxhi për dia. Bojaxhi? Çu tha, un çu e dëgjova. Un Viktor i them vetes, po dhe Bojaxhi. Ata është një Një sekundë, se kam, se dua një komunikim kështu ball për ball. Nuk e di për ty, po unë mendoj se të ka dal nga duart. Mendoj unë. E, po mi ma si mundet. Ka dal pak situata nga duart. E, si mundet. Kur ke lindur ti, ma? Kur ka lindur ti? Si? Kur ke lindur ti? Nuk e di, ndoshta ka qenë me pesticide, ëngra shalqiri. Ore, kur ke lindur, po? E ke rritur ti shalqiri? Ore, kur ke lindur? Kur kam lindur unë? Në 95. Në vitin më të bekuar. Po. Kape, kape, kape. E, po ka... Atere ka shputuar mirë. Ka shputuar. Sepse për pak muaj mund t'a kishte futur dikush ke studia këshu me fajda atje, të ngele aty brënda... Që po jo, për në futër e studia këtë që dola unë. Dole ti. Po në atëroj që para... Po pra, se të studia këshu ishe, je pje lekët dhe dyfishojesh. Unë jam si aj bari kesh. Jam si aj bari kesh. Që mi afton të rritë e qovë dhe në një cepë. Ama po u rritë, mori për para, i them ti bari të mirë, qovë, ecë. Lirovëndin, të lutem. Ja, ja, ta njësit që vipën vetë janë qef. E ishim të e këngtarët dhe të njësit të brevë.